Këshilli Largjysor më 7 prill vendosi se data 23 prill do të silte hapjen dhe funksionimin e gjykatave në veprimtari normale, por 48 orë para se ky afat të silte hapjen. Report TV mëson se Këshilli Largjysor pritet të rishtyjë këtë afat të paktën deri më datë 4 ose 5 maj 2020. Ishte ky vendim i marrë më 7 prill kur KLG njoftonte hapjen më 23 prill, por projekti i qeverisë për të rishtyr gjendjen e fatkesisë natyrore deri më 25 qershor do të ndikojë edhe tek KLG për të shtyrë së paku me 10 ditë afatin e hapjes. Por çfarë ndodh sot në dyert e gjykatave? Është kjo panorama në oborrin e dhomës penale dhe sallën e pritjes së publikut, ku nuk mungojnë qytetarët dhe avokatët të pranishëm. Të vetmet procese që kryen aktualisht janë ato që lidhen me masat e sigurisë dhe afatet e paraburgimeve apo kërkesave penale. Ndërsa këto seanca, sipas masave të marra nga gjykata, detyrojnë palët, përfshirë edhe avokatët, të jenë të pranishëm në sallë vetëm me doreza dhe maska. Ndërkohë, këtë të martë, avokatët penalistë dhe civil me anë të një peticioni kanë kërkuar institucioneve hapjen e sistemit të drejtësisë, pasi prek ata duke i pamundësuar jetesën pa të ardhurat. Në rast shtyrje, shprehen avokatët, duhet që shteti të rimbursojë si çdo biznes, duke i përfshirë edhe pagën e luftës.